Nëse ashendentja jote është në shenjën e Luanit, atëherë për ty, Hëna e re me datë 19 maj do të ndikojë në shtëpinë tënde të 10, që ka të bëjë me karrierën, ka të bëjë me reputacionin tënd, me imazhin tënd publik dhe me atë që ti do të krijosh, emrin që ti do të krijosh për veten tënde dhe për të ardhmen dhe mënyrën se si ti e shikon veten së jashtmi dhe se si do të tjerët të të mbajnë mend, le të themi, ajo çfarë do të mbetet dhe se si do të jesh e njohur në shoqëri. Kjo është pikërisht shtëpia e 10. Por mund të pyesësh Bora, si mund ta llogaris shenjën ashendente? Për të llogarituar ashendentin, do duhet ora e saktë lindjes brenda harkut kohor të 2 orëve. Kërko në internet free birth chart calculator, vendos ditë lindjen tënde të plot, orën e lindjes, vendlindjen tënde dhe sistemi në mënyrë automatike të gjeneron hartën e lindjes. Shiko simbolin ASC, që është shkurtimi për ascendant, ashendenten, dhe atëherë mund të dallosh se kush është shenja jote, por besoj nëse e ke ashendenten në Luan, ti e di këtë gjë, sepse personat që kanë këtë ashendente janë njerëz që dallojnë në radhë parë për flokët e tyre, zakonisht kanë flokë shumë të bukur, me volum, dallojnë për pjesën e syve që i kanë ndoshta edhe pak si mace, dhe dallojnë edhe për stilin e veshjes, sepse janë njerëz që i pëlqen të vishen me ngjyra, me xixa, me bizhu të mëdha. Unë vetë kam ashendente në shenjën e Luanit dhe sot ndoshta edhe luku ime përfaqëson shumë mirë këtë ashendente. Edhe gjithmonë merrni komplimenta, gjithmonë tërhiqni vëmendjen, edhe pse mund të jeni ndoshta të turpshëm si natyrë, se kjo bazohet edhe ku e keni shenjën e diellit. Prapë ju gjithmonë ktheni kokën në ambiente të ndryshme ku jeni. Kjo është koha më e mirë persona që keni ashendente në Luan, kjo është koha më e mirë për të marrë vendime në lidhje me karrierën. Pra, nëse keni pasur frikë të kërkoni për një rritje roge apo për një vend të ri, kërkoni për një punë të re, kërkoni për një rritje roge. Nëse doni të merrni një iniciativë që ndoshta edhe të jeni përpara publikut, përpara një audiencë, kjo është koha më e mirë, sepse syt do të jenë, vëmendja do të jetë tek ju dhe mund të keni edhe përfitime të mira nga ana financiare. Nëse ju ka bllokuar pak, do keni një ide, doni ta filloni, ta realizoni, po ju mungojnë të ardhurat, vetëm merrni hapat e para, merrni iniciativat e para, sepse gjërat më vonë mund të ndryshojnë, ndoshta mund të ketë edhe persona që mund të vendosin t'ju sponsorizojnë, apo t'ju të merrni për kraje nga familjar, nga njerëz të tjerë, sepse do të shikojnë talentin dhe aftësinë tuaj. Prandaj, mos keni frikë të shkëlqeni në punë dhe në profesion.